pritin nga kuzhina Nerit, sot kam vendosur me përgatit një torator më i mirë se në restoran që bëhet. Me të vërtetë shumë bëhet i shishëm. Përbërse që na nevojitën janë një kastravec e gjys ose dy kastraveca që i pastrojna me ujë, 4 thelbi hudhër, mandej dil këtu në Gjermani i frest që kemi pastru me ujë, për ndryshe në Kosovë e quin kopër ose shqip, biber të zi, 1 kg kos, kosi duhet me qenë pra 10% i ndryshëm, kryp edhe vaj ulliri. Kjo është recetë perfekte që bëhet tashti me të vërtet për përgaditjen e toraturit për ditë e nxehta tashti kur përgaditim grillin që servohet pra me mish, çfarë doni, po ashtu edhe me hongër me bukë të rrash të knoq. Me të vërtet ja vlen ta provoni. Tash fillojna më njëherë me përgaditjen. Tashti kastravecat që i kem pastru me ujë edhe i gryna në gryse pra. I pastrojna mirë me ujë edhe kështu pa i qëru i gryna në gryse. I kemi ngrytë ashtë edhe kastravice. Në unën tjetër tash e morim një enë thell edhe morim një cedil. Ne i thojna cedil tash ka una jonë që kullojna shembul djathin. Edhe i morim kastravica që i kemi gry edhe ja u hekum ujnë longun pra. Se të kështu bëhot toratori me i mirë edhe me i shishim paket ujnë pra brenda. Duhet mja hik. Shikoni sa ujn, hala pa e ndryth këtë se dilën, sa ujn e lëshon. Tashti pra e largojna krejt këtë ujn. Që të bëhet pra toratore i troshë dhe ta mën original recet. Edhe, ja kemi largu tash ujn, pro kastraveca, e shef një vet, qalë shuaj. Basi ja kemi hek pra ujn, tash të qesim prap kastravecat e gryër që i kemi kollu prap në enën në pashme që kem pastru, morëm 4 thelbi hudhër. Hudhërën e dush shumë me dvërtit. Edhe ashtu kështu është e shëndechme. 4 thelbi hudhër e dridhën. Basi kemi dryhë thelbit e hudhërës, tashti e morim kopër, kështu, ose dil në gjermanisht, edhe i grina me thikë, edhe kjo pra jep shije fantastike. Sot do një mundën një mi hedhë pra kopër. Kopër ose dil e gjeni pra në gjdo market ushqimur këtu në Gjermani. Hedhin pra kopër të frest. Mande i morim 1 kg me jogurt ose kos që e nxani vetë.
cila ju qëllon të shpija. Një torator që ta knoq dorkun. Edhe është freskus të fladit, tash për kurat e nxehta. Knoq. Vetëm me rreshk bukë të bardhë. Mirë në furë, ose baget, asë gjë tjetës në vinë më shumë, knoq, me vërtet. Pashtë, morëm 2 lugë të gjellës me vaj ulliri. Gjus lugë të gjellës me krip. Biber zi. Edhe përzijin plak gjithë poshko. Fantastike botë, me të vërtet fantastike. Ta shti e kemi përzi pra edhe toratorin, ose për ndryshë tzatziki që qunë të në Gjermani. Basi e kemi përzit ashtë të ratorin, e morëm shambull nëse jeni të ftum në grill, shambull për martë ashtë, nëse jeni të ftum në grill, shambull nesër, edhe gjdo kush keni me qudi qka me morë me veti, pro, e përgatit një mbromje, e shtini në një enë qelqit ose në plastik, edhe në frigorifer, pro, e leni, e keni hozër. Nëse do një për veti, si kurse unë tash, e marë pro, këtë enë në pro qelqit, edhe soher, nevojitet e kam në frigorifer, edhe pse, me të thonë drejten, qësh une e di vetën, nesër, dhe i nesër, në bas ditë kja nuk eksistan frigorifer të une, sepse kam shumë qef edhe të knoq, krejt familja dojnë. Te i përbohet të sheshme me të vetër. Në fund, ja qesim disa pjesë që i kemi ngritë kastravecave. Pak kupër. Edhe toratori është gati e mbulojnë atë ashti edhe një gjysë ore deri sa të unë tona, e lonë frigorifer, edhe neve në bëft mirë, juve që provoni po ashtu, ja vlenë të provoni me të vërtet shije fantastike, që s'keni mendru asë një herë këtë loj
të toratorit ose tzatziki. Kjo ishte receta ime që desha të ndoj me juve. Juve përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetave të mija. Faleminderit për përkrahen që ma bëni. Deri në recetën e radhës, ju them, nga kuzhina e Nerit, miru pafshim.